këto janë momentet e gëzimit, më sakt lot gëzimi me ardhjen e vllajit në fejesën e saj. Kjo është Erblina dhe tashmë i fejuari i saj, të cilët e kurorzuan dashurinë e tyre me fejesë. Në ndërkohë Hasani problematiku paraprakisht ja u kish pas dërguar një video ku i kish pas uru edhe kish thonë që uri me fejesa, nuk mujta me ardh, ne janë ai papritur i shfaqet edhe mandej shkakton krejt të trazir të emocioneve. Hasan, përshëndetje. Alo, përshëndetje Adelina. Faleminderit shumë që pranove me qenë sot bashkë me neve. Faleminderit shumë edhe për juve, për ftesën, edhe i përshëndes edhe fafën juve dhe këtë të shikuesit e juve. Në fakt, po i përshëndesim edhe të gjithë ata që të kanë ndjeket, kanë pohet, kanë pëlqyet, kanë komentu, janë më shumë se 1 milion klikime për vetëm një ditë e gjysmë, kështu që një përshëndetje për gjithë ata që në ndjeki në këtë rjetë social, edhe po ashtu që kanë shprej ka që shumë mirë njohje për gjestin që të e ke bo. I përshëndesim gjithashtu edhe se nuk më patë më që shumë i përqel, përshka që jam konë gjithë mundë për rotime, ndryshme. Në për aeroport e ndryshme, po gjithashtu i përshëndesim edhe në. Po qka bën vllau për motrën, o Hasan? Qka bën vllau për motrën? E ndërën botën, e silë botën. E jo që i ndërën 4 aeroplana. Tregom që është erdi si ide fillimisht me u bo një befasit të tilë qiftet. Me thonë drejtë.